Jemi gëzojmë që jam këtu sërish pranë jush dhe jemi duke folur se si të vrasësh kriptonitin. Dhe jemi tek mësimi 2. Dhe kemi hapur si të thuash një kanaçe me krimba në mësimin e kaluar dhe mendoj të bëj mirë t'i kthemi sërish atij apo jo. Kur Pali po trajton këtë dobësi, këtë kriptonit të kishës së Korintit. Dhe unë duaj që ta shohim në tërësi atë që ai thot këtu. Dhe tek e Parë Korintësve 11 në vargjet 28-30 ai thot: Por njeriu le të shqyrtoj vetveten dhe kështu të hajë nga buka dhe të pijë nga kupa, sepse ai që ha dhe pi padenjësisht, ha dhe pi një dënim për veten e tij. Por një tjetër përkthim thot pa e nderuar trupin e Zotit. Ha dhe pi një dënim për veten e tij. Ai po i flet kishës, qartë? Kjo është kisha e Korintit, në rregull? Dhe më pas ai thot: Për këtë arsye kam mes jush shumë të dobët e të sëmurë dhe mjaft kanë vdekur. Kanë vdekur para kohë. Kjo është një temë shumë serioze. Ashtu siç e thash në mësimin e fundit. Mendoj se ndonjëherë ne i shmangim këto lloj gjërash kur nuk duhet ta bëjmë. Dua të them, ka një arsye pse kjo ndodhet në Bibël, ka një arsye pse gjendet në Dhjetën e Re. Pikëse pari më lejoni që tani s'duke theksuar, se Pali po flet për një sjellje specifike këtu, në kishën e Korintit, qartë? Por ajo që ka bërë shumica e njerëzve është që i kanë kufizuar pasojat vetëm tek sjellja specifike. Me fjalë të tjera, ka diçka shumë më të thellë se sa të pish lëngun e rrushit dhe të hash bukën, për të cilën po flasim këtu. Rëndësi ka çfarë qëndron pas asaj që po bëjmë, që na ndihmon të identifikojmë kriptonitin shpirtëror. Tani pikë së pari le të shohim shpejt e shpejt fjalën dobësi. Ju a përmenda shkarez javën e kaluar dhe dua t'ju a përsërisë sërisht. Është fjala greke që unë refuzoj ta shqiptoj sepse nuk dua asnjë folës të greqishtes që të inatoset me mua. Por do të thotë mos kesh forcë, fuqi, ose të jesh i pafuqishëm dhe pa forcë. Dhe kur dëgjon thënie të tilla më vjen të bësh prit pak. Për këtë arsye gjykimi perëndis ose a mund ta ilustroj në këtë mënyrë? E imagjinoni dot sikur një doktor të diagnostikoj një tumor të vogël tek një burr dhe doktori të mos të doj t'i jap lajmin e keq. Ai thot, do t'jetë e vështirë, do t'ja prish ditën. Dhe doktori në vend që t'i thot, hej, ti ke një tumor të vogël, ne mund t'a heqim me një procedurë të lehtë. Por doktori thot, e di çfarë? Ti je për bukuri, jeta jote është e mrekullueshme. Gëzo gruan dhe fëmijët e tu. Gjithashtu vazhdo të luash sporte, bëj stërvitje, ha shëndetshëm. Por çfarë do të ndodhë 2 vite më pas? Ky burr do të vdesë. Ky tumor i vogël nuk do të mund të operohet më. Pra ky doktor vendosi të mos i jepte këtij burri lajmin e keq për shkak të dashurisë për të. Kjo është mënyra se si sillet edhe Pali me këtë kishë, qartë? Dhe unë dua të kthehem aty pas pak. Ndaj ai po thotë, ja se cili është shkaku i dobësisë, kriptonitit. E mbani mend kriptonitin që neutralizoi Supermanin? Ai po thotë këtu se ai mund ta neutralizoj të gjithë këtë kishë, në rregull? Davidi, mbreti David. Dhe dua të kthehem tek ajo për të cilën po flasim këtu. Ai quhet mëkat që njihet. Kjo është ajo gjë për të cilën po diskutojmë. Kjo është ajo që po bënin këta njerëz. Kjo nuk ka lidhje vetëm me faktin që po pinin lëngun e rrushit, vetëm tek marrja e darkës së Zotit, por është mëkati i njohur. Dhe unë do të gjej kohën në këtë mësim dhe në atë tjetrin për ta trajtuar atë. Por Davidi pati një kohë kur ai nuk u pendua për mëkatin, për të cilin ishte në djeni. Dëgjoni pak se çfarë thot ai. Ai thot tek Psalmi 32: Fuqia ime i përngjante thatësisë së verës. Pra shikoni pak, fuqia më ka lënë. Ai në një variant tjetër thuhet: Të gjitha lëngjet e jetës sime janë tharë, për shkak se nuk ka larguar mëkatin, mos bindje ndaj Perëndisë. Në një tjetër psalm, psalmi 31:10, Davidi tha, forca ime po humbet për shkak të mëkatit tim. Çfarë i bëri kriptoniti Supermanit? Ja përthithi fuqinë e botës nga vinte, forcën e tij, apo jo, qartë? Pra, unë dua t'ju tregoj vëmendjen këtu, dhe është shumë e rëndësishme që ju të rinj të dëgjoni atë që do t'ju them pas pak. Pali nuk thot që ky është shkaku për çdo dobësi, sëmundje apo vdekje të parakoshme ndër ju. Pse nuk e shkruan ai këtë gjë? Sepse ne po jetojmë në një botë mëkatare dhe ka një taks. Me fjalë të tjera, ka njerëz të sëmurë, ka njerëz që vdesin para kohë, ka njerëz që kalojnë mundime që i përballojnë me vështirësi. Jo për shkak të mëkatit, po për shkak se jetojmë në një botë mëkatare dhe kjo është taksa që paguajmë. Apo më ndiqni. Ai mbani mend dishepujt që i than Jezusit? Kush mëkatoi? Ky tipi apo prindrit e tij që ai ka lindur i verbër, e mbani mend? Po çfarë bëri Jezusi? Ai menjëherë dhe me vendosmëri u apreu këtë mundësi të tmerrshme apostujve të tij.
Ai u tha, hej, ky njeri nuk ka më katuar, as prindrit e ti nuk më katuan. Kjo ndodhi që të zbuloj lavdia Perëndis, apo jo? Por gjithashtu, kemi edhe anën tjetër. Duhet ta kujtoni atë njeriu që kishte sëmundjen 38 vjeçare që Jezusi e shëroi, apo jo? Tek pellgu i Betesdës, apo jo? Çfarë i thot Jezusi atij? Ai thot, ja, ti u shërove, mos më kato më që të mos të ndodh ndonjë gjë e keqe. Pra kjo është ana tjetër. Mëkati ka pasoja, e qartë? Apo më ndiqni? E pra, e mbaj mend kur isha i krishterë i ri. Në fillim të viteve 80. Në disa qarqe, qarkullonte një mësim i tmerrshëm, shumë i tmerrshëm, i tipit. Nëse dikush kishte probleme në jetë, apo ishte i smurë, nëse ishte i dobët, kishte mëkat të fshehtë. Pra kishte një mëkat të fshehtë në jetën e tij. Më besoni, kjo është shumë shqetësuese për zemrën e Perëndis. Dua të them me siguri, Perëndia zemërohet jashtëmase për këtë gjë. Dhe drejtuesit e mirë dhe mësimet shumë të mira biblike kanë eliminuar këtë gjë. Qarkullon pak edhe sot, ndaj unë dua të sigurojmë që ne e kuptojmë. Pali nuk thot, ky është shkaku për çdo dobësi apo sëmundje. Por kemi edhe atë rastin kur Jezusi thot, mos më kato më që të mos të ndodh në një gjë keqe. Të njëjtën gjë po trajton edhe Pali këtu me këtë kish. Me fjalë të tjera, kjo kish po vuante pasojat për shkak të sjelljes së tyre. Dhe për këtë do të flasim ne, dhe dua t'ju them patjetër këtë gjë. Nëse nuk flasim për këtë gjë, atëherë na mungon dashuria e vërtetë. E qartë? Ja, për shembull, le të kthehemi tek shembulli i doktorit. Ai ishte me të vërtetë doktor i shqetësuar për pacientin përderisa nuk ia zbuloi atë që do t'i shkaktonte atij burri vdekjen e parakoshme. Jo, kjo është mungesë dashurie. Po të shihni Palin, ai e donte kishën e Korintit. Ai e donte me zell. Ai u thotë tek 2 Korintësve 2:4, sepse për shtrëngimin të madh dhe ankthin në zemër ju shkrova përmes shumë lotësh, jo që të idhurojeni, por që të njihni dashurinë që kam veçanërisht për ju. Dhe duhet ta kuptoni se njeriu që i shkroi këto fjalë dhe u thotë, kjo është arsyeja pse jemi në gjykimin e Perëndis. Është ai që thotë, unë ju dua shumë. Dhe a doni ta dini pse? Sepse Perëndia i do me zell ata. E qartë? Dhe kur dëgjoni fjalën gjykim, nuk mund të mendoni me do emosferi, zjarri dhe sjufuri. Gjykim do të thotë vendim. Perëndia kishte marrë vendimin për të bërë diçka këtu, që do të thotë të bënte një hap mbrapa në këtë drejtim. E qartë? Apo më ndiqni? Pali i thotë këtë kishës së Korintit. Unë do të shpenzoj me gëzim dhe do të shpenzoj krejt për shpirtrat tuaj, megjithëse ju dua më tepër, dua më pak. Pra ajo që thot Pali është, nga që unë ju dua shumë dhe ju them të vërtetën, ju mendoni se nuk ju dua. Ju nuk më doni mua, ju zemëroheni me mua. Para pëlqeni që të dëgjoni ata që ju bëjnë qefin. E kuptoni çfarë duhet të them? Mbaj mend që ka patur një kohë në jetën time kur më njihnin si njeriu më të dashur, më të mirë në të gjithë kishën. Kjo ka ndodhur në mesin e viteve 80. Unë punoja për një kishë me 8000 anëtar. Ne kishim rreth 800 veta në skuadrën tonë dhe në fakt në një pikë u bëm 450. Mua më kishte rënë në vesh që thonin, "Hey, John Bever është njeriu më i dashur i kishës." Dhe kjo ma bënte qefin. Dhe një ditë isha duke u lutur dhe fryma shenjtë më tha, "Njerëzit thonë se ti je njeriu më i dashur dhe i mirë në kishë, apo jo?" Unë ja ktheva, "Po, ashtu thon." Dhe keni parasysh kur fryma shenjtë thot diçka të tillë dhe ti e kupton që gjërat nuk po marrin një drejtim të mirë. Dhe në fund fare doli për mirë. Dhe mbaj mend që i thash, po, dhe ai më tha, po ti nuk i do vërtet ata. Unë thash, çfarë? Ai më tha, John, a do të dish se përse u thua njerëzve gjëra të mira, vetëm gjëra të mira, edhe kur nuk janë të vërteta? I thash, pse? Ai më tha, sepse ke frikë se të refuzojnë. Dhe ai tha, kush është fokusi dashurisë tënde? Ti je. Aty thash, Zoti madh. Ai më tha, nëse i do vërtet njerëzit, ti do t'i thuash të vërtetën që u nevojitet që të përmirësohen në jetë. Kjo është ajo që Pali po bën këtu. Dhe ajo që ndodhi më pas ishte që ndryshova 180 gradë. U bëra i ashpër, i pasjellshëm dhe për shumë vite u sol ashtu. Dhe mbaj mend që në vitin 2001 bëra një konferencë europiane dhe një tip më tha se i kisha rrahur delet. Dhe të them të vërtetën, ai kishte të drejtë. Dhe nga tre kontinente të ndryshme dëgjova. John Bever i rreh delet. Dhe kështu mua anulluan disa takime të rëndësishme ku do të më ftonin të shkoja. Dhe mbaj mend që ajo më nxiti të nis lutjen, siç nuk isha lutur kurrë më parë. I thash Zotit, më mbush me dëmshuri. Dhe mbaj mend që pas kësaj vite më pas, shkova në një kishë ku nuk isha qenë për 5 vjet, që para se të ndodhte ky incident në vitin 2001, dhe pastori më tha, "John, metoda jote nuk ka ndryshuar, por dëmshuria të buron nga brenda." Dhe dini, kur e shkrova këtë libër 6 ose 7 herë, desha që të ndaloja së shkruari këtë libër, sepse ky mesazh është i fortë. Dhe dini, fryma e shenjtë më thoshte vazhdimisht, "Jo, jo, jo, sa herë që doja të ndaloja." Ai po punonte me mua për disa gjëra.
dhe unë po mendoja, Zot është gjefort, por e dini se çfarë kuptova? Nëse i dua me të vërtet njerëzit, unë duhet të them të vërtetën. Dhe këtë gjë po bën edhe pali me këtë kishë, e kuptuat? Le të kthehemi tani tek ajo që ai thot. Ai thot, por njeriu le të shqyrtoj vetveten dhe kështu ta haj nga buka e të pi nga kupa, sepse ai që ha dhe pi pa drejtësisht, ha dhe pi një dënim për veten e tij. Për këtë arsye, ka në mes jush shumë, fiksoni fjalën shumë, ka shumë të dobët e të sëmur dhe mjaft kanë vdekur, por do të kishte qenë shumë e lehtë për të gëlltitur nëse pali do të thoshte. Për këtë arsye disa prej jush, por pali thot specifikisht, shumë prej jush, e kuptuat? Dhe kjo është ajo që duhet kuptojmë, pali nuk po i flet individve, a i po i flet të gjithë trupit. Kësa kishe, kishës në Korint, e kuptuat? Për ta kuptuar më mirë kapitullin 11, duhet të kthehemi te kapitulli 10. Po të kthehemi te kapitulli 10, pali bën këtë pojim, a i thot, dhe të gjitha këto gjëra u ndodhën atyre si shembull, këtu e ka fjalën për Izraelin, dhe janë shkruar për paralajmërimin ton, mbi të cilët arriti fundi i botës. Pra këtu, te kapitulli 10, pali nuk po jep vetëm një mësim historie, a i po na jep një ilustrim që na paralajmëron edhe neve sot, e qartë? A i hapi kapitullin 10 duke thënë, të gjithë, e ndoqën frymën e Perëndisë, Ren, të gjithë ata u çliruan nga Egjipti, që është simboli i botës, të gjithë ata u pagëzuan, të gjithë ata hëngrën të njëjtin ushqim frymëror, të gjithë ata e qartë, të gjithë pinë të njëjtën pije shpirtërore, dhe këtu theksohet fjala të gjithë, me fjalë të tjera, ai po i referohet një trupi të vetëm. E kuptuat? Dhe më pas e thot tek e parë Korintasve 10, e mbani mend nga një kapitull më parë? Ai thot, dhe ne të shumtit jemi një bukë. Po ai e ka fjalën për darkën e Zotit sërish apo jo? Pra duat ju them këtë, kungimi tyre dhe kungimi ynë janë tërësisht ndryshe. Kungimi ynë ishte një lloj ceremonie, kungimi tyre ishte një vakt i vërtet. Kuptuat? Pra ne të gjithë ham nga një bukë, për të treguar se jemi një trup. Shikoni Izraelin si pas mishit, ata që han flijimet, a nuk janë në bashkësi të altarit? Pra gjithë theksi këtu, tek 10 dhe 11 është të jemi një trup. A e kuptoni këtë? Pra tabloja e madhe këtu është që kisha e Korintit nuk e dallonte trupin e Zotit. Dhe duat ju e lexoj. A ishte gjykimi të doptëve, të sëmurve dhe të atyre që vdisnin para kohe, një shenjë drejt për drejt për çdo individ që po mëkatonte? Apo ishte gjithë trupi i kishës në Korint në tërësi vuajtës si pasojë e sjelljes së disa prej antarëve të tyre? Dhe kjo është pyetja që do të bëjmë, e kuptoni? Kjo është një pyetje shumë e rëndësishme, por duhet të më ndiqni, qartë? Që ta ilustrojmë këtë duhet të kthehemi tek ajo për të cilën po fliste Pali. Vetëm se le të kalojmë një brez përpara tek brezi i Josueut. Ai e kishte fjalën për brezin e Mojsiut që i nxori nga Egjipti. Tani le të kalojmë tek Josueu. A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe. Libra elektronik, video mesajit, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër, kliko te cloudlibrary.org. Kur ata kaluan Jordanin, vendi i parë që ata sulmuan ishte Jeriko, apo jo? Por Jeriko ishte një qytet gigant, ishte qyteti që pasi spionët e panë thanë, s'është e mundur. Ishte qyteti që ata panë dhe thanë, është e pa mundur. Ata e një gigant, ne emi karkaleca, apo jo? Ky është një qytet i madh, i fortifikuar. Megjithatë, ata shkuan dhe shkatruan tërë qytetin. Dhe asnjë izraelit nuk u plagos apo u vra. Dhe ata e shkatruan plotësisht atë. Por tani dëgjoni pak. Para se të hynin në Jeriko, Perëndia bëri këtë. Ai dha fjalën e tij për këtë. Dëgjojini. Ai tha: "Qyteti do të shfaroset, ai dhe çdo gjë që është në të. Por ju keni shumë kujdes lidhur me atë që është caktuar të shfaroset." Por i gjithë argjendi, ari dhe sendet prej bronzi dhe hekuri i shenjtrohen Zotit. Do të hynë në thesarin e Zotit. Pra Perëndia dha këtë urdhër. E Jeriko është i imi, është fryti i parë. Gjithçka që ka vlerë do të futet në thesarin e Perëndisë. Apo jo, tani. Në fakt Izraeli e shkatroi Jerikon. Askush nuk u lëndua, askush nuk u plagos. Qyteti radhës ku shkuan ishte Ai. Por para se të futen në Ai, shohim një koment të vogël për kontekstin. Sepse tek Josueu 7 thuhet, por bitë e Izraelit kryen një shkelje rreth gjërave të caktuara për shfarosje. Sepse Akani mori disa sende të caktuara për shfarosje, dhe zemërimi i Zotit u ndez kundër bijve të Izraelit. A dini se nuk thot, por Akani kreu një shkelje ndaj urdhërimeve të Zotit, thuhet e kreu Izraeli,
Dhe a vini re që Perëndia është shumë i zemëruar me Izraelin, dhe jo vetëm me Akanin? Se? Sepse ata janë një trup. Dua të them, nëse grushti im të godet, ti nuk do të zemërosh me grushtin time të thuash, grusht jam i zemëruar me ty, apo jo? Ti do të zemërosh me mua, apo jo? Ne jemi një trup. Ne nuk duhet të harojmë këtë gjë. Megjithse jemi shumë gjymtyr, ne jemi një trup i Krishtit. Do me thënë, ej, kur ju vajza shkoni në një salon bukurie për një trajtim dhe ju bën një masaj të kokës, i gjithë trupi juaj e shionat, apo jo? Nëse ju prisni gishtin, i gjithë trupi lëndohet nga kjo. Nëse dikë e zëgripi, i gjithë trupi, apo jo? Pra Perëndia nuk thotë se është i zemëruar me Akanin, por me Izraelin. Por ata shkojnë ai dhe thonë, ej, ky është një qytet i vogël, le të dërgojmë 3000 luftëtarë. Dhe këtë e gjejmë tek Josueu 7, vargje 34. Ata dërgojnë vetëm 3000 luftëtarë sepse është një qytet shumë i lehtë në krahasim me Jerikon. Shikoni se çfarë lexojmë tek Josueu 7, 4 dhe 5. Por para burrave të Ajit u ambathën këmbëve. Dhe burrat e Ajit vranë rreth 36 prej tyre, i ndoqën nga portat e qytetit deri në Shebarim, duke i goditur në 8 pjetë. Pra duhet të mendoni këtë gjë, Izraeli u mund rënd nga ky qytet i vogël. Ata kishin 600000 luftëtarë që shkuan në Jeriko. Askush nuk u lëndua, askush nuk u vra. Shkojnë në këtë qytet e vogël, 3000 u mundën keq dhe 36 burra u vran. A e kuptoni se 36 gran ngelën pa burra kur mbaroi betejë? A e kuptoni se 36 prindërve nuk ju kthyen bind nga betejë? Ata bën 36 funerale. A e kuptoni këtë gjë? Pra Izraeli thot: Zot, Josue u bie me fytyrë për tokë, drejtuesit, Zoti na ke braktisur, cilja është prirja natyrale në këtë rast? Unë zemërohem me Perëndin. A keni parë ndonjëherë të krishterë të zemëruar me Perëndin? Ju nuk duhet kurrë, dëgjoni, mësojeni këtë, mos u zemëroni kurrë me Perëndin. Nëse ekziston ndonjë problem, ai nuk është nga ana e Perëndisë. Perëndia nuk është problemi, e qartë? Dhe ata bien të gjithë përmbys dhe thonë, Perëndi ti na ke braktisur, e shikoni, më mirë të kishim ndëjtur në shkretë të tjerë. Kjo është një folur e pament, por Zoti i tha Josue, çau. Seri përmbys me fytyrë për tokë. Izraeli ka mëkatuar. Ai nuk thot Akani ka mëkatuar. Ai nuk thot Izraeli dhe një burr kanë mëkatuar. Ai tha Izraeli ka mëkatuar sepse ata janë një trup. Pra, ata bëjnë gjithë procesin e eliminimit. Perëndia u tregon se kush është njeriu dhe shikoni se çfarë thot Akani, pasi ja identifikojnë. Në të vërtetë jam unë që kam mëkatuar kundër Zotit, Perëndisë së Izraelit. Dhe ja çkam bër. Kur pash midis plaçkës një mantel të bukur të shinarit, 200 cikla argjenti dhe një shufërari që peshon 50 cikla, pata një dëshirë të madhe për to dhe i mora. Akani me dashje nuk ju bind Perëndisë. Ai mëkatoi me dashje. E kuptoni? Izraeli ra prej kryptonitit. Ata ishin të pathyeshëm në Jeriko, por u mundën rënd në një qytet të vogël. Për shkak të kryptonitit shpirtëror. Dhe e maniqme është që pasojat nuk i vuan vetëm një njeri me emrin Akan, por i gjithë kombi. Tani, le të kthemi tek Pali. Shikoni se çfarë thot Pali tek e Parë Korintasve 11. Ai thot, sepse në të hëngrët, gjithsecili merr darkën e vetëm përpara, tu e ka fjalën sërish për darkën e Zotit, dhe njëri ka uri dhe tjetri shidehur. Ajo që ka kemi këtu, që thonë edhe komentaret, është që të pasurit vinin më herët dhe i hanin të gjitha ushqimet dhe linin vetëm beturinat për njerëzit e varfër, sepse ju kujtohet ishte një vakt i plot, jo thjesht një ceremoni si ajo që bëjmë ne sot. Pra mëkati këtu është që si binden asaj çka Perëndia u kishte thënë të mos e bënin. Pia, gryksia, lakmia. E shikoni? Më pas Pali vazhdon. Vini re se si thotë që për disa prej jush. E shikoni këtë? Tani vazhdojmë leximin dhe le të zbresim pak më poshtë. Sepse ai që ha dhe pi padenjësisht, a e kuptoni se çfarë po thot me këtë? E bën për ta dalluar trupin e Zotit. Kur thot trupi i Krishtit, ai nuk e ka fjalën tek buka. Ai e ka fjalën për trupin e Izraelit. A e kuptoni këtë gjë? Ha dhe pi një dënim për veten e tij. Për këtë arsye ka në mes jush shumë. Për këtë arsye ka në mes jush shumë të dobët e të sëmur dhe mjaft kanë vdekur. Tani më lejoni t'ju lexoj këto nga një komentar shumë i respektuar. I quajtur komentari Pillar i Dhjatës së Re. Nuk duhet të supozoni se të sëmurët apo të vdekurit ishin veçanërisht fajtor për mëkat. Por si me shumicën e plagëve të gjykimit ujnor, plaga mund të bjerë në mënyrë as pak diskriminuese mbi komunitetin në tërësi. A e kuptoni këtë gjë? Mirë pra. Atëherë, a e keni bërë ndonjëherë pyetjen? Se kemi kaq shumë nëna beqare në kishat tona që nuk e mbyllin dot muajin? Përse kemi njerëz që vdesin kaq shpejt në kishat tona para kohe? Përse ka njerëz që nuk mund të shërohen nga sëmundjet?
Tek libri veprave të apostëve, ata po i shtrinin njerëzit në rrugë dhe ata po shëroheshin. Le të tregojmë të sinqertë. E dini se si është puna? Unë po i afrohem të 60-tave, dhe pak bëj 60 vjeç, dhe nuk duroj dot më të mos përballem me të vërtetën. Unë i dua shumë njerëzit. Dua t'i shoh njerëzit të lirë. Dua t'i shikoj kishat tona të ndikojnë qytetin. Dhe tani po bëj pyetje që të gjithë ne i kemi menduar, por kemi patur frikë t'i bëjmë, por nuk kam për ta bërë më këtë gjë. Dhe lutem që ta kuptoni thelbin e asaj çka po ju them. Lutem që të kuptoni se ne po mundohemi që të gjejmë zgjidhje dhe jo të vëmë gishtin njerëzve. E qartë? Ne duam zgjidhje sepse nuk duam të shohim kriptonitin në kishë. Në rregull? Pra, a mos ndoshta mëkati që praktikojnë disa veta po ndikon tek jetët e shumë të tjerëve sot në trupin e Krishtit? Më lejoni t'ju jap një tjetër situatë për të cilin flet Pali me të njëjtën kishë. Kemi një burr që kryen mëkat me dashje. Ai flet me gruan e babait të tij, me thjeshtrën e tij. Megjithatë ai thot: "Un jam i krishter." Un jam i krishter, i përkas Jezusit. Dhe Pali detyrohet t'i shkruaj kësaj kishe. Dhe un do t'ju lexoj 4 vargje të ndryshme nga 13 vargje gjithsej. Është kapitulli më i shkurtër, kapitulli 5 tek e parë Korintasve. Pali thot: "Që të hiqet nga mesi juaj ai që ka kryer një punë të tillë." Ja dhe një varg tjetër, pshini pra majan e vjetër, që të jeni një brum i ri, si që jeni pa maja, pra ndaj nxireni të ligun nga vetja juaj. Në 4 vargje nga 13 gjithsej, Pali thot nxireni. Përse? Sepse ai po jeton me dashje në mëkat. Ai e di se është në mëkat, por vazhdon të thot se është besimtar. Pali thot, hej, prit. As mos hani me njerëz të tillë, ai thot nxirini nga bashkësia juaj. As mos hani me ta, thot ai, po përsa i përket njerëzve të humbur në botë. Ai thot, me ata duhet të hani. Ne duhet të shkojmë në shtëpitë e tyre dhe të ham drek me ta dhe të luajmë basketbol me ta. Dhe të afrohemi me ta. Por Pali e ka fjalën për këtë burr që thot, unë jam i krishter, por që me dashje nuk i bindet Perëndis. E dini se si është sipas Palit? Është si majaja. Çfarë është majaja? E hidhni në miell dhe përhapet në për të dhe frymbukun. Dhe ajo që po thot Pali është, nëse lejoni këtë kriptonit, këtë mëkat me dashje, nëse praktikoni mëkat me dashje, ai do të përhapet në gjithë kongregacionin. Pra tani që po e kuptoni se përse shumë veta, kemi veprimin e disave dhe përse shumë veta, për shkak se kriptoniti ndikon te komuniteti. Atëherë, unë e kuptoj, se me siguri ka njerëz që thonë, prit pak, ti po më thua se jeta ime do të ndikohet nga ajo që bën njerëzit e tjerë? E po le të shohim ditët e Salomonit, që ishin kohrat kur sipas Biblës nuk kishte as edhe një të varfër. Të gjithë kishin shtëpinë e tyre, kopshtin e tyre, askush nuk merrte me qira. Ata kishin bollok, ata kishin njerëz të shëndetshëm, e qartë? Këto ishin ditët e Salomonit. Po për sa i përket ditëve të Elias, Elia ishte pa që i perëndishëm sa njerëzit e perëndishëm të kohës së Salomonit, por Elia ishte i detyruar të hante ushqim nga goja e korbave. U detyrua të pinte ujin e lumit, përse? Jo për fajt të mëkatit të tij, po për shkak të Ashabit, për fajt e Izraelit, apo jo? Për shkak të idhujtarisë të tyre, për shkak të mëkatit me dashje. Elia nuk bënte një jetë me errati si jeta që bënin njerëzit në kohën e Salomonit. Pra le të mendojmë kështu. Le të jemi pozitiv. Le të jemi ndryshimi. Ju do të thoni, e përse është nevoja t'ju a them këtë? Mirë, pra shikoni, a jeni takuar ndonjëherë? Dhe shpresoj që të më kuptoni ku e kam fjalën. A jeni takuar ndonjëherë me një vajzë që është shumë e shfrenuar? Ajo është e tërbuar, është kokë më vete e me radhë, më pas martohet dhe bëhet me fëmijë. Dhe shikoni që kretë papritur ajo vajzë nuk është më e tërbuar. Po pse? Për shkak se thot, oh, tani unë jam përgjegjëse për këtë fëmijë, unë jam përgjegjëse për bashkëshortin tim, nuk mund të jem më e tërbuar. Veprimet e mia do të ndikojnë tek burri im, tek fëmia im. Përse nuk mund të sillemi kështu në kishë? Përse nuk mund të kemi një mendësim më të gjerë, më të madhe për trupin e Krishtit, dhe të mendojmë, a do të ndikoj mëkati im me dashje tek të tjerët? Përse nuk mund të jemi në ndryshimi? A e kuptoni se çfarë dua të them? E dini kur po përgatitesha, i telefonova një miku tim, një mik që ka 20 vite në forcat speciale, dhe nuk është thjesht një marin si forcave speciale, por është instruktor i forcave speciale, dhe di që forcat speciale janë shumë të lidhur, kanë shumë unitet, dhe i telefonova dhe i thash, si është e mundur? Si ndodh që ju në një tokë me 18 burra jeni aq të lidhur njëri me tjetrin? Dhe dini se cila ishte përgjigjja e parë?
A i tha, John, gjëja e fundit, gjëja e fundit për të cilën mendon një marinës është vetja ti. Unë i thash, çfarë? A i më tha, a i mendon për 17 burrat e tjerë të togës. Pastaj tha, po të mendosh, John, nëse mendon për veten, ke vetëm një person që kujdeset për ty. Pastaj tha, por nëse ke 17 burrat e tjerë që kujdesen për ty, dhe më pas filloj të predikonte. Dhe më tha, John, asikur kisha të ishte kështu. Asikur të mos mendonin për veten dhe të nisnin të mendojnë, hej, veprimet e mia, sjelljet e mia, si do të ndikojnë tek të gjithë njerëzit e tjerë të komunitetit tim dhe tek trupi i Krishtit rreth meje. Jini ndryshimi. Kjo është ajo që po them. Le të eliminojmë kriptonitin shpirtëror. Po, mbase ju nuk do të ndikoni drejt për drejt nga mëkati juaj me dashje, në të cilin jeni përfshirë. Por e kuptoni? Ne jemi një trup. Dhe nëse dora ime mëkatoni, gjithë trupi im vuan pasojat e saj. Nëse dora ime vjedh, i gjithë trupi im do të shkojë në burg. E dini nuk do të më thot njeri, ja t'ja presim dorën dhe do t'i fusim dorën në burg. Pjesa tjetër e jotja nuk ka problem, nuk ka brazgjë, ne jemi një trup, ne jemi një trup i Krishtit. Ai është kreu, ai është kreu, ne jemi trupi. Kjo është e vërteta. Unë e di mirë se këto gjëra janë shumë serioze, apo jo? Por e di çfarë? Unë e besoj me bindje se fryma e shenjtë do që ne të rritemi. Dhe të mos jemi si ajo vajza e shfrenuar, por le të jemi si mamaja që thot, hej, unë do të mbaj përgjegjësi për familjen time, dakord? Mirë, këtë do të vazhdojmë në mësimin e radhës.